Mirë mbrëma shikues të nderuar të televizionit Malsheva. Mirë se erdhni në emisionin për sonte kemi të ftuar Vardet Hoxha nga Lidhja Demokratike e Kosovës, kandidat për kuvendin e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhni në emisionin tonë, zotë Vardet. Faleminderit për ftesën. Neve do të na shoqërojnë edhe bashkëpunëtorët tonë Qendrimi dhe Muhameti. Përshëndetje, Qendrim Muhamet. Faleminderit. Zotë Hoxha, jemi në ditën e dytë të procesit zgjedhor të fushatës zgjedhore. Si po shkon procesi zgjedhor në Lidhjen Demokratike të Kosovës? Po, natyrisht, ky proces është mbrana kornizave të fushatave paraelektorale dhe tashmë elektorale, dita 2, por që ka një specifik të veçantë për shkak të situatës shëndetësore, po themi të pandemisë, është një situatë e jashtëzakonshme, besoj për të gjithë botën, në këtë kontekst edhe tek ne, që luan zgjedhjet, por që po i përshtatemi, po mundohemi që të respektojmë masat e vendosura nga institucionet shtetërore, dhe po besoj që po ja dalë. Sa është e përgatitur Lidhja Demokratike e Kosovës për këtë proces zgjedhor? Sa ka mundur të mobilizohen elektoratën e saj për të hyrë garës zgjedhore? Po natyrisht partitë politike në përgjithësi, por edhe partitë e mëdha që kanë qeverisë dhe pretendojnë me qeverisë vendin, gjithmonë do duhet të jenë të gatshme për zgjedhje. Duke i pa dhe specifikat në vendin tonë, në zhvillimet e fundit politike, cilat ishin kryesisht të kom fjallën të zgjedhja presidentit, ne edhe paka shumë i kishim të njohëra që situatën që do të pasante dhe mund të vinim të zgjedhjet, prandaj ne edhe kishim filluar mobilizimin para elektoral me strukturat e degë dhe nëndegë tonë, prandaj nuk është që na kanë gjetë në befasi, po themi është një situatë e pritshme. Natyrisht nuk e presnim vendimin e gjykatës kushtetuese, por ka qenë çështje kohe kur i presnim zgjedhjet dhe po besoj që jemi mjaft përgatitur dhe po shpalosim programin gjithandej nëpër teg dhe nëndeg. Tani më edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka filluar të shpalos programin e saj. Cilat janë pikat kryesore, shtyllat kryesore të programit të juaj elektoral? Natyrisht, ne si Lidhje Demokratike gjithmonë para zgjedhjeve formojmë grupin e ekspertëve. Në këtë rast dhe kemi shpalos programin, po shpalosim çdo ditë programin, por e kemi hartuar paraprakisht si bazë kyçe e programit tonë është sundimi i ligjit, sepse pas sundim të ligjit natyrisht nuk mund të ketë as zhvillim ekonomik, as ndërveprim mes institucioneve tjera të krijuar në vend, prandaj sundimi i ligjit është parakusht, si themi edhe për një kohezion të mbrëmshëm socioekonomik, është temeli i ndërtimit të institucioneve, prandaj kemi dhënë hapsinë të veçantë sundimit ligjit. Natyrisht ekspertiza në Lidhjen Demokratike nuk mungon në aspektin ekonomik, ka shumë ekspertë, profesorë të ekonomisë, prandaj si shtyllë e veçantë dhe fort programit tonë është edhe zhvillimi ekonomik i vendit. Por që edhe na është imponu tema shëndetësore për shkak të pandemisë dhe që besoj suksesshëm me menaxhoj ministri ynë i shëndetësisë zoti Zemaj, kështu që këto janë shtyllat e programit, natyrisht detajet po i shpalosim ditë pas dite për elektoratin tonë dhe qytetarët. Këto janë zgjedhje të jashtëzakonshme. Zgjedhjet të jashtëzakonshme në vendin tonë kanë një afat kohor prej 10 ditësh. So mendoni do të mundni ta shpalesni këtë program të andarësia, të elektorati, të publi i vendit tun që duhet të aplasani? Natyrisht, këto zgjedhje ishin pa kërkesën tonë dhe pa fajnë e Lidhjes Demokratike dhe do të mbesim bërë qytetarëve sepse është e pa mundër që të shpalosim 100% programin tonë, pra ndaj kemi ndalë i kemi hartu disa pika kyqe që të japim një rritë e përgjithshme për qytetarët, dhe natyrisht duke kombinu edhe me përvojën tonë, ne kur ju flasim për pikat e programit tonë, natyrisht ata e din që, pse ne kemi qenë qeverisë dhe din kapacitetet e Lidhjes Demokratike, prandaj ajo në ndimën që t'ju tregojmë që përveç këtyre pikave ka dhe pika tjera të dorës së dytë, të dorës së tretë, por të rëndësishme për jetën e qytetarit çdo ditë, kështu që po besoj do të mrim ato pikat kryesore me shpalos, përvojën tonë para tyre, kështu që besoj do t'ja dalim për atë sa mundemi, sepse situatë e arzakonshme është situatë e arzakonshme. Mohamed, cëndrim, fjallë për jume. Po,
Ajo që ka po shohim këto ditë është që gjitha partitë kanë filluar aktivitetet me një dinamikë shtuar për shkak të fushatës elektorale. Sigurisht edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, si njëna prej partive, ose më me thonë prej njëna prej dy partive historike që kanë dalë në momente historike të Kosovës. Më të lutë kjo me atë pjesën e kohës e para luftës, ku ka mobilizu krejtë shoqënin për disa qëllime të mëdha politike, edhe partitë të tjera, por kur jemi të LDK-ja, ajo që avrej këto zgjedhja është që ka pas shumë kujdes në përzgjedhjen e kandidatëve, ka shku shumë njerëz besnik të LDK-s, edhe zoti Hoxha nga ajo që dihet është prej atyre aktivistëve të vjetër të LDK-s, do më thonë që është angazhu që i ri, edhe tash kjo mosha e re LDK-s, që po ka shumë i përket edhe zoti Hoxha, është mosha që këtë përvojnë e vetë edhe partijakë dhe institucionale, po synën me përcjedhë në kuvendin e Kosovës. Ju keni qenë edhe zëvëns minister një kohë i punët branshme dhe një kohë në pjesë e udheqës së inspektoriatit e policisë Kosovës. Si e vlerësoni organizimin e sferës e sigurisë Kosovë, apo më mirë, cila është gjendja policisë Kosovës edhe qa, që ka parashel LDK-ja në programin e vetë për këtë pjesë të sigurisë që është shumë e rëndësishme për mbarvojtjen e jetës publike, po dhe sigurisë në shtetin tonë, segmentet sigurisë. Pak a shumë pyetjen po e bëj për shkak përvojës juaj në ato institucione edhe mendoj që është e vlefshme ajo që a thoni ju për publikun, sepse e njenim. Po, faleminderit për pyetjen, është e vërtetë Lidhja Demokratike i ka kushtuar kujdes të veçantë për pilimin e listës të kandidatëve për dalë me një ofertë serioze para qytetarëve të vendit. Ne vetëm nga rajoni Prizrenit jemi vetëm nga Prizreni, vetëm nga qyteti Dega Prizrenit jemi 9 kandidatë të gjitha të profileve të ndryshme. Domethënë kemi ofruar alternativë për qytetarët që dhe nesër në si deputet në kuvendin e Kosovës, ta shpalosim si cilin fushën e vetë, ekspertizën. Unë jam i përzgjedhur nga fusha rendit dhe ligjit, kryesisht sigurisë, për shkak të përvojës, sepse Lidhja Demokratike e çmon përvojën, edhe programi ynë është i djathtë mbi bazën e familjes, prandaj ekspertizën time, natyrisht e kemi dhënë kontributin edhe në hartimin e programit, por që tashmë po llogarisim atë si program qeverisës për qeverinë e ardhshme, konsideroj që mekanizmat e sigurisë, por edhe drejtësisë në vendin tonë, janë relativisht të mira, të konsoliduara, por që ka disa defekte të cilat po i hasim dhe ne në programin tonë i kemi kushtu shumë rëndësi ngritjes të kapaciteteve të mekanizmave të sigurisë, me theks të veçanë policinë e Kosovës. Dhe si do të bëjmë këtë? Kjo nën kupton që ta shtym për para procesin e rekrutimit të njerëzve në bazë të meritës, pra meritokracinë. Dhe pastaj, këto resurse njerëzore, cilët fatmirësisht i ka Kosova, sepse ne, si që deni mosha mesetare në vend është 30 vjeqar, dhe policia Kosovës po përpiqemi që ta rinojmë sa më shumë, po i ofrojmë trajnime të vazhdueshme, ti trajnojmë, natyrisht, në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtarë, cilët janë pranishëm në vendin tonë, dhe në këtë rastën po i falenderoj edhe i CITAP-in Amerikan, i cili ofrojnë trajnime të vazhdueshme fushën e sigurisë dhe të drejtësisë, dhe në këtë kuptim të ngrisim kapacitetet, të avancohen, të gradohen ata që kanë vërtet përgatitje profesionale, që kanë trajnime profesionale, dhe pastaj, si ti ndërlidhim këto në mes vete. Kur them ti ndërlidhim, e kam parasysh sepse në qofë si marrim si segmentet veçanta, policin, drejtsin, gjukatat, prokurorin, të gjitha kryjnë një punë relativisht mirë, po themin bas kushtëve që i kanë, por që qalën integrimi, bashkëpunimin mes këtyve. Pra ndaj ne kemi parapa një platformë që do të integroj dhanat mes këtyre mekanizmat sigurisë, sepse në kohën që pojetojmë tashmë të teknologjisë avancuar, koha është shumë e çmueshme. Koha kur përcillet në informatë është kritike për me hetu për shembull një rast penal. Prandaj, ne kemi para pa që të krijojmë një bazë të dhënave, të cilat
do t'i ndërlidhim pastaj që një informat nga hetuesi i thjesht i policisë të përcilet tek e prorive, tek prokurori, pastaj edhe gjykata të ketë një uri për atë rast, dhe kjo besojmë do të shkurton kohën edhe do të ngrit kapacitetet për luftimin e korrupsionit, e veprave tjera, grabitjeve cilat fatkeqësisht kohën e fundit i kemi të shpeshtume, kështu që kësaj kemi dhe fokus të veçantë programin tonë edhe po besoj kemi përvojnë mjaftueshme, vetë fakti që unë jam hynë në listë është mendu që nesër mund t'jap kontribut edhe në Komisionin për Siguri në Parlamentin e Kosovës, sepse përveç seancave plenare cilat ne shohim në televizor, kontributi kryesor i deputetëve jepet në seancë parlamentare, kështu që në këtë frym ka shku Lidha Demokratike që të ofron ekspertë të fushave të caktuame për qeverisjen e nesërme. Po ky element i besnikërisë ndaj partisë, se kom përshtypjen, a ka pas ndikim ndoshta përzgjedhja juaj në si kandidat për deputet për shkak edhe të aktivitetit të juaj partiak për kohë të gjatë? A ka luajt rol në këtë drejtim? Natyrisht, nuk ka qenë kushti kryesor, sepse nëse vlerëson nevojshme ekspertizë, natyrisht nuk mund të jenë komplementare edhe me besnikrinë, por nëse janë dyat, është shumë më mirë. Në rastin tim, natyrisht që është vlerësuar edhe ajo, mirë po kryesisht ka qenë përvoja ime në fushën e sigurisë, zbatimit ligjit, ka mbajtur pozitat e drejtorit hetimeve në inspektoratin policor si në mekanizëm i pavarur për mbikëqyrjen e policisë, që është bërë një punë mirë, një projekt i financuar nga britanezët dhe e ngritur kryesisht nga ndërkombëtarët në vitin 2006, por që tashmë është plotësisht i pavarur dhe është dëshmuesi i suksesshëm. Edhe në pozitën e zëvendës ministrit, kam qenë edhe në shoqëri civile si në fushën pikërisht si në fushën e sigurisë. Prandaj e kam vlerësuar ekspertizën edhe unë më dal para qytetarëve që ta kërkoj besimin e tyre me qëllim që të jem zëri i tyre në fushën e sigurisë. Dikush tjetër do të jetë fushën e mjekësisë, në fushën e ekonomisë e kështu me radhë. Pasi thotë që vjen nga fusha e sigurisë, ne një pjesë e madhe të komunave të vendit tonë kanë filluar me sigurinë e kamerave në qytet, por asnjë hap nuk është bën nga asnjë qeveri deri më tani që të kemi edhe udhkryqet kryesorë të autoullëve apo edhe hyrje dalje të qyteteve që të jenë në vëzhgimin e kamerave që kanë për qëllim thjesht sigurinë e qytetarëve, sepse vetë që i përmenet ne janë shtuar grabitjet, kemi raste për shembull në Prishtinë e Veternik që po ndodh që 2-3 herë që po thehen banka BKT-ja ku patë edhe sulm me përleshje me policien, ku mbeti për lagu së rodhe një policë së fundi. Si keni menduar këto? Kjo, natyrisht në shqetsim edhe fatkeqësisht nuk po funksionon si duhet, edhe në rastet kur vendosen kamerat, ato nuk integrohen, temën që e përmenda pak më parë, që është e nevojshëm integrimi i dhënave, dhe këto hynë edhe ky problem teknik, po e quaj. Nga kush po pengohet ky integrim? Nuk është që po pengohet nga çështjet caktuame, por po pengohet ndoshta në mungesë edhe të financave, edhe të përgatitjeve profesionale të njerëzve. Prandaj ne mendojmë zgjidhje në kuptim të ngritjes të kapaciteteve. Përveç ngritjes kapaciteteve njerëzore, mendojmë që duhet ju rritim buxhetin mekanizmave të sigurisë për këto qëllime, për avancimin e teknologjisë së tyre dhe që ta kenë pavarësinë operacionale. Për shembull, një met që funksionon kadrët policisë Kosovës ndërsa është që ne kemi identifikuar dhe do ta shqyrtojmë me tutje me ekspertë, është për shkak se buxheti është i centralizuar vetëm qendër dhe një komandant i stacionit që është operativ çdo ditë dhe është i nevojshëm për qytetarët, nuk i ka në dispozicion mjetet ndoshta për t'i blerë disa mjetet cilat janë aq të nevojshme, siç është rasti një kamerë në një pozitë caktuar në qytet që do të ndikon të në uljen e krimit, sepse do të përdoreshin për zbardhjen e krimeve të ndryshme. Prandaj, si strategji e jonë e Lidhës Demokratike, kemi menduar që pashmangshëm të shtohet buxheti për forcat e rendit,
dhe të rritet trajnimi për përdorimin e tyre, sepse nuk mjafton vetëm që t'i blejmë, ka raste kur ka edhe donacione të ndryshme nga varësia ndërkombëtare, por që qëndrojnë disa muaj apo disa vjet të papërdora për shkak të mos pasjes ekspertëve nga lëmia të caktuar. Prandaj krahas me rritjen e buxhetit edhe disponimit me këto mjete, ne do t'i kushtojmë rëndësi për atë sa mundemi trajnimit profesional edhe integrimin e bazës në dhonave polici komun, sepse në shumë rëndësishme edhe nivelli lokal të bashkëpunoj, nivelli pushtetit lokal të bashkëpunoj me policinë, sidomos stacionin e policisë, sepse i kanë fundi-fundit hallet e qytetarëve në fokus, dhe kështu që besoj do të bëjmë më të mirën e mundshme, natyrisht që qytetarët meritojnë më shumë, por të shohim si do t'ja dalim. Zotë Rogja, hini në garë zgjedhore me një kandidat i cili për shumë kënë është dukur, apo ka pasur një përshtypje që një kandidat i urtë, po ja që mori një veprim të cilën edhe shumë kush nuk mundi ta merrat, me zotëri Abdullah Hutin. Hini në një garë me kandidat për kryeministër ku ka reflektuar një marrëveshje ndërkombëtare me shtetin më të fuqishëm të botës, po ashtu hini me një kandidat i cili në këta muaj qeverisje personalisht nuk ka pasur ndonjë aferë korruptive që është publikuar ose është s'po ku ne nuk kemi ndëgjuar. Sa mendoni, apo cilat janë pritjet e juaja të Lidhjes Demokratike të Kosovës me në krye me Abdullah Hutin në këtë garë zgjedhore? Natyrisht ne kemi një kandidat kryeministër dhe kandidat për kryeministër sërish për qeverinë Hutit 2, dhe si që dhe kanë potencuar oponentët e ta në politikë, që zoti Hoti është një ekonomist i shkëlqyër, një profesionist i shkëlqyër, dhe që si që është pranuar tashmë botërisht e ka hequr nga fjalori debatin për korrupsionin në qeveri, sepse deri vonë ne kemi pasur ministra, funksionar publik me akt akuza dhe nuk është marrë kush me to. Tash me Lidhjen Demokratike, por edhe para Hutit, në qeverinë Mustafa, është ngrit një standard që njerëz që kanë akt akuza duhet të lirohen nga detyra për shkak të respektimit të ligjit. Dhe në këtë frymë ne jemi shumë të lumtur që zoti Hoti ka menaxhuar shumë mirë situatën edhe politike, jo të lehtë, por edhe situatën e paparashikuar me pandeminë, dhe po besoj që ne jemi alternativa më e mirë për qytetarët e Kosovës. Zoti Hoti ka një bagazh profesional shumë të mirë si ekonomist, por ka një ekip të mrekullueshme, bazohet, ai ka parim punën ekipore. Kështu që ne shpesh jemi në kontakt me zotin Hoti, nuk është kryeministër, si me thonë, euforik, nuk është kryeministër egoist, por është aq i thjeshtë sa që kontakton dhe komunikon çdo ditë, jo vetëm me neve që jemi anëtarë, kandidat dhe ekspert fusha ndryshme, por edhe me ndonjë qytetar thjesht, dhe këtu po lidhe pak si me shakajo keni pa që a i rënën me një sandviç në ditë, nuk i kushtën në shtetit Kosovës shumë. Po, Mamet, po dhe më thonë? Po, në rasimi i potencoj disa element pozitiv të qeverisë Hoti, por në kërkesat e qytetarëve, ose në atë pritë që i ka njerëz, në një situatë ku pandemia ka kriju zhgënjim shumë të madh të njerëzit. Jo veç në Kosovë, po anën bonë botës. Njerëzit janë zhgënyën me një risi që janë balafaqu për një vjetë të cila s'ka qenë fare e letë. A ka mendu LDK-ja se si dal nga kjo krizë, sepse kjo kërkon një angazhim më shumë se sa një menaxhim? Do më thonë, se të gjithë po pajtojme që Zoti Hoti ka qenë një kryeministër që i ka qetësu gjakrat, e ka bo Kosovën mu duk si një vend normal, nuk ka pas afer korupcionit, do më thonë është kryeministër që njëjet për pastërtin, nuk vjen nga ta kryeministrat me miliona, do është një njëri, një qytetar, një profesor i respektu, një cili vozit një vetur të thjesht, ka një jetë modeste, paka shumë mesatare, si krejtë pjesa tjetër e qytetarët Kosovës. Mirë po, krejto element pozitiv nuk mjaftojnë me pritjet që i ka njerëz
në një situatë të zhgënimi edhe për shkak të pandemisë, sepse na ka njerë po përjashtojmë, por pandemia ka shkaktu një lloj paniku edhe një lloj zhgënimi të krejt njerëzit në botë, jo veç në Kosovë. E këtë situatë qysh me nëni me transformu në një moment i cili nënkupton zhvillimin. Natyrisht kjo ishte papritur për gjithë dhe besa jemi dëshmitarë që edhe vende tjera të botës ndikuan në kjo pandemi, ndikoj në zhvillimet politike. Dhe po besoj si pas opinionistëve ndërkombëtar, edhe zgjedhjet në Amerikë ishin shumë ndikuar nga pandemia, mandej konsiderohet që presidenti Trump i humbi zgjedhjet pikrisht për shkak të pandemisë. Këto mora si krahasim në kuptim të asaj që natyrisht që do të na kushtojë edhe ne, Lidhjes Demokratike dhe Kryeministrit Hoti, kjo situatë, sepse njerëzit me drejt i kanë hallet e veta edhe kanë pritje shumë të mëdha nga qeveria, ndërkohë qeveria është me buxhet limituar, sepse është buxhet, ka qenë buxheti i vitit kaluar i paracaktuar dhe nuk e kemi ditë që do të përballemi me sfidën e pandemisë. Prandaj në fazë në fazë emergjente kemi menaxhuar. Besoj është menaxhu mirë, ndërsa tani përveç fondeve të ndara, subvencionimeve të ndryshme, por edhe planit për rimëkëmbje ekonomike, që veç ka fillu më zbatu prej 222 milionve, do të ketë edhe pako tjera ndim direkte për bizneset, në një është gjenerohet punësim, gjenerohet hyra edhe të stabilizohen bizneset që në periudhën pas pandemis, që shpresojmë që do të kemi prej qershorit e tutje, të rifilojnë bizneset të ngjallët jeta socioekonomike në vend. Lajmi mirë është se qeveria Hoti, natyrisht Ministria Shëndetësis, i ka siguru mjaftushëm vaksinat anti-Covid, kështu që po besoj ishte premtim publik i Kryeministrit Hoti që prej marsit që do të fillon vaksinimi, kështu që kjo është lajmi jashtëzakonshëm, dhe në qofë se do të lejmë prapa këtë pandemi dhe friken nga virusi, po besoj që me energjin që kemi ne si popull, si rini, si mosh mesatare, dhe me kushtet cilat tashmë jemi adaptuar, po besoj që do të rimarim vetën, nuk do tjetë e letë natyrisht, sepse dhe ekonomive ma të zhvillu në vend, dhe Gjermanisi i ka kushtu, sepse është një situatë e jashtëzakonshme, pra ndaj do të bëjmë ma të mirën e mundshme, por shka është e sigurt nuk po e përdorim dhe nuk do të përdorim këtë situatë për populizëm. Dhe me thonë, ndoshta disa marrin edhe si tmet Lidhjes Demokratike, punë që i kryjnë Lidhja Demokratike nuk bën shumë zhurm. I ka siguru numër të mjaftushëm të vaksinëm, por nuk ka qenë ndonjë lajm ekskluziv, sepse Kryeministri Hoti dhe qeveria Hoti ka konsideru që kanë pas obligim me siguru për qytetarët. Prandaj, ndoshta edhe disa militantë ne në akuzojnë me drejtë që kur na thojnë se ju nuk po dini me shit punën që po bëni, ndërkohë të tjerët një punë që ndoshta është e merite tjetër, ku e shesin si të veten. Por besoj që nuk është natyrën tonë, e marrim si obligim i vendit punës, që nëse e ketë përcaktuar në detyrat punës, ta kryesh atë punë dhe pastaj nuk e plasën në opinion dhe besoj që këtë metë, nëse mund të quajnë thojza këtë metë, nështë është mirë me përmisu, sepse ngritet edhe vedijet e qytetarët edhe e shojnë që dikush për kujdeset për halet e tyre. Si e keni menduar rimëkëmbjen ekonomike, në cilat shtyllat do të filloni sopari rimëkëmbjen? Po, natyrisht, biznesi është shtyllë rimëkëmbjes ekonomike. Edhe plani për rimëkëmbje ekonomike tashmë i miratuar në kuvendin e Kosovës, ka fillu më zbatu, do të ketë përveç subvencionimet ndryshme në... Po dhe në planin e para pra kemë pas disa bizneset të cilat gjatë të kohës e pandemis kanë punu, kanë qenë edhe to përfituse të mjetëve të ndryshme. Si e kini mendu këtë rimëkëmbjen? Po, natyrisht... A do t'jenë përsëri përfitar të gjithë? është njëjta skem, sepse ka qenë vështirë në këto kushtet jashtëzakonshme edhe me numër të inspektorëve dhe të mekanizmave të tjerë të kontrollit të verifikohen sakt
se cilat kompani kanë fituar më shumë, cilat kanë përfituar më shumë, prandaj është vendos që të jepet si një lloj infuzioni për të gjithë sa është e mundur, me qëllim që ti dilet ndihmë ta mbajmë gjallë ekonominë. Kjo ka qenë ideja më e rëndësishme, në qoftë se do të ketë përfitues që ndoshta nuk i kanë përmbush kriteret, po besoj do të jetë një rivlerësim i mëvonshëm, sepse ka qenë e pamundur me këto kapacitete të cilat i ka pas Kosova, qoftë me inspektoratet të punës, qoftë me inspektoratet të shëndetësisë, që të inspektohen të gjithë dhe të verifikohen nëse i kanë plotësuar kushtet. E kemi një problem, ne na ka trashëguar gjithmonë prej mos luftës si biznese, informaliteti ka qenë mjaft i lartë. Prandaj në qoftë se qeveria ka subvencionuar një pjesë të pagës ose i ka ndihmuar bizneset me i pagu punëtorët, ka qenë problem në qoftë se një kompani ka pas të punësuar një numër të konsiderueshëm punëtorëve dhe i ka mbajtur pa letra, në mënyrë jo formale. Kështu që gjitha gjatë implementimit të plani natyrisht janë hasë gjitha këto defekte rrugës dhe ka qenë e pamundur me evitu, por që besoj do të na shërbejnë për një studim për pako tjera, sepse do të ketë pako tjetër të rimëkëmbjes ekonomike, është e nevojshme dhe pashmangshme për më e ringjallë, rifunksionalizu, rivitalizu ekonominë e vendit për periudhën pas pandemisë. Po këto bizneset të cilët kanë pasur edhe vendime që të mbylljes së punës, për shembull Malisheva për 52 ditë, Klina dhe Vitia, si do të merret vlerësimi për këto rimëkëmbje pasi kanë qenë të mbyllura totalisht për 2 muaj? Po, në bazë të vlerësimeve të ekspertëve, natyrisht do të vlerësohet kjo situata. Unë të thash, ne në LDK kemi ekspertizën ekonomike bukur të fort dhe është situatë pothuajse emergjente, ende jemi në fazë emergjente. Do të vlerësohet nga grupet punuese të qeverisë, natyrisht jo të partisë, por që partia i delegon në pozita, pastaj ata do të vazhdojnë më tutje, dhe do të shihet në bazë të prioriteteve. Komunat cilët kanë më shumë nevojë, pastaj komunat cilët i plotësojnë disa kritere, është njëjtë sikur me ndarjen e granteve, më varësisht sa sukses ka një komunë, përfiton grante më tepër. Për shembull, ne vitin e kaluar kemi humbur shumë grante në Prizren, në qeverisjen e vetëvendosjes, sepse nuk kanë qenë të aftë me i absorbu ato fondet granteve, sepse nuk kanë zhvilluar asnjë politikë zhvillimore, kanë ecë me qeverisje të degraduar, me zyrtarë të korruptuar, me zyrtarë me nënhetime, me kallëzime penale, prandaj ka qenë dytësore, tretësore menaxhimi me hallet e qytetarëve, dhe në këtë mënyrë kemi humbur grantet. Nuk është faji qeverisë pse komuna humb grantet, sepse sistemi funksionon i decentralizuar dhe secila komunë i thith i absorbon mjetet në bazë të performancës së tyre. Zotri Hoxha, jemi në proces zgjedhor, në fushë zgjedhore. Secilin subjekt që ndëgjojmë, secilin kandidat për deputet në Kuvendin e Kosovës që ndëgjojmë, fol fjalë të mira. Fol fjalë tërheqëse jurse. Çka bën lidhën demokratike të Kosovës ndryshe nga subjektet e tjera, kërshi qytetarit në ofertën e saj? Shumë gjana bojnë ndryshe, por e përbashkëta e gjitha gjanave që e ndryshojnë nga parti tjera është shtetë formimi. Lidhja demokratike e Kosovës është të melu në rëthanat shtira. Nuk ka pritë me ardhë rëthanat që të kryojnë favorit ndryshme dhe tereni për të ardhë për shtetë për të kryuar si parti politike, por lidhja demokratike është formuar në kohën kur kemi qenë në okupim, kur është suprimuar autonomia e Kosovës, kur na kanë rrethuar tankset, kur kanë ardhur policë me jelek antiplomb edhe në trafik, prandaj ka qenë qytetarët, populli ka kërkuar një shpëtim, ka kërkuar një lider, ka kërkuar një mbështetje dikon dhe në këtë frym ka buruar prej popullit. Lidha demokratike është krijuar si nevojë. Dhe kjo është ajo diferenca bazike cila e dallon prej partive tjera. Pastaj nuanca tjera janë sepse në lidhën demokratike të Kosovës ka kuadrat mjaftueshme. Lidhën demokratike të Kosovës çmohet miqësia me partnerët ndërkombëtar. Gjithmonë
rrugën e trasume nga presidenti Rugova, që për fatë mirë në lidhje me përëndimin dhe në shpëtoj kohën, gjithmonë e konsolidon dhe qëmën si raport në mes miqve. Kështu që ka dhe edhe në qeverisje pikrësht temën para prake që e falëm pse punë të mira që i bën qeveria Kosovës, kur u dhiqet nga lidhje demokratike Kosovës, ndoshta nuk i kanë njohur gjithë qytetarët. Kjo është modestia lidhjes demokratike, sepse konsideran që punë cilat i ketë ngarkuara, si pozicion shtetëror, ato do duhej me kry, edhe jo mu lavdu. Por ja që partit tjera dhe i përdorin këto për populizmet ndryshme dhe ne nuk e bojmë. Prandaj, ka disa pika cilat ne besojmë që janë ndryshme dhe janë pozitive për lidhjen demokratike. Tani qytetore, këto vlera për një, edhe periudën e presidentit Rugova, po ashtu edhe periudën e luftës ushtrisë lindore të Kosovës, qytetari po dënë mirëqenja, cila është oferta konkrete e lidhjes demokratike të Kosovës për një mirëqenje më të mirë, apo mbesëm peng i së të kaluarës ende në subjektet tona, politike ku një subjektet deri më tani nuk është bë asgjë nga sot fillu, subjektet tjetër apo subjektet e tjera thirën në luftën e ushtrisë lindore të Kosovës në vitin 2021 ende, thirëm edhe aludum atë, lidhja demokratike pashtu thirët në figurën e Ibrahim Rugovës, e qytetari po kërkon një mirëqenje pak më të mira. Me drejt, keni drejt plotësisht, ja që partit politike ndonjëherë edhe i bojnë disa lëshime të vogla, dhe nuk po them që lidhja demokratike është aq e pastër sa që nuk e ka në historikun e saj ndonjë gabim. Po e bën më të mirën të mundshme, për ndryshe shtetë ndërtimi është një fazë në konsolidim e sipër, ne ishim të robruar, fillum luftën, e fitum luftën bashkë me partnerët ndërkombëtar, i fillum bisedimet me Serbinë për shkak të nevojës për njohje nga bashkësia ndërkombëtare, shpallëm shtetin dhe ende nuk është rrëmbullaksu shtetësia Kosovës, shtetë ndërtimi, është fazë në veti. Pra ndaj mirëqenja qytetarëve në këtë rast edhe ka qalu, por që me disa politika sociale, edhe qeveria fundit, qeveria kurti, është mundu që t'i knaqë sa do kudo disa pritjet e qytetarëve, në kuptim të plotësimit të nevoja bazike tyre, vendimi fundit në këtë konteksti qeverisë hoti ishte rritja pensioneve jo kontribut dhënëse që ishin 90 euro, tashmë nuk do të ketë pension jo kontribut dhënëse në 100 euro. Në programin tonë qeveris kemi para pa që prej vitit 2023 paga minimale të jetë 300 euro, hynë kategorinë sociale me temën që parashtruat jo, dhe po ashtu që mos të ketë pension kontribut dhënës nën pagën minimale, që i bjen mos të ketë pension nën 300 euro. Kështu që po besoj, kjo e zbut paka shumë gjendin sociale, por jemi të vedishëm që nuk e regulon 100% situatën, dhe kjo nuk përfundohet as me një mandat, as me dy, për duhet bashkëpunimit gjitha forcave politike dhe partnerve të koalicionit tash. Po ashtu, kemi edhe një problem. Kosova po sillet rreth problemeve që disa vite. Probleme me zgjidhjen e raporteve me Serbinë, asociacionin, probleme të ndryshme të cilët po sillen bile një i ftuar këtu. Zëvendësku ministri Dritan Zelmona na ka thënë që kemi bërë një lloj eksperimenti e lidhjeve demokratike të Kosovës ka pasur koalicion edhe me lëvizjen e vendosjes po me subjekte të tjera. Po e kemi po që kur është karshi, fakturin ndërkombëtar është e pa negociueshme në drejtim. Si ishin i zgjidhjet e këtyre problemeve që po i morën disa qeveri i radhazi? Besoj, zoti Selmane ka pas fjallën për eksperiment me vetëvendosin kur kemi qeverisë. Me drejtë e ka thonë, ne kishim shumë vështërsi në rritin e koalicionit dhe ishim të vedishëm për ideologjinë e tyre të majtë, dhe natyrisht kishim rezerva, por ja që qytetarët, pritit e qytetarëve ishin që ne të bashkë qeverisim, pra ndaj ja dham shansën zotit Kurti që të udheq me vendin dhe emru me votat tona, u emru kryeministër, por ja që ai
abstenoj nga përgjegjësitë e tij kushtetuese dhe ju e dini që në mënyrë krejtësisht papërgjegjshme tallej me shtëpinë e bardhë. Në rast të shtëpia verë, shtëpia kuqe dhe këto na kushtuan shumë. Ju e dini i dërguari special i presidentit Trump shkruante publikisht për refuzimin madje e qeverisë Kosovës në atë rast të hequr nga zoti Kurti, madje nuk e hapnin edhe telefonin dhe jepnin arsyetime qesharake. Prandaj ne u detyruam që atë eksperiment ta ndërprejmë. Dhe qeveria u kriju qeveria e re, e cila i sanoi fatmirësisht në fat rekord i sanoi raportet me partnerët ndërkombëtar veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i kishim takimin e 4 shtatorit ku derivuan edhe të marrëveshjet. Nga i takim ka ordër edhe njuhja nga Izraeli që pa. Tani me një shkurt nëse nuk gaboj, ka qenë njuhja zyrtare mes dy polëve. Pikërisht, kjo është serioziteti i lidhjes demokratike. Ne e vlerësojmë miqësinë, por edhe rëndësinë që ka miqësia. Dhe ato marrëveshje, cilat u nënshkruan, cilat proklamoheshin nga oponenti ynë politik, vetëvendosja se nuk do të implementohen kur. Kjo, ne jemi dëshmitarë që sekretari i shtetit, zoti Blinken, para senatit e konfirmoj që marrëveshjet me Kosovën janë marrëveshje historike dhe do të zbatohen. Dhe kjo nuk mbeti vetëm fjalë, por tashmë edhe që administrata e re, administrata zotuar që do të vazhdojë të njëjtat marrëveshje. Do të vazhdojë, e tha para senatit. Madje quajti marrëveshje historike dhe tashmë pasoj me njohjen e Izraelit, nga njohjet më pa i hu prëndësi njohjeve tjera. Natyrisht, po njohja e Izraelit e kompleton mozaikun e njohje nga një grup shtetësh me ndikim vendimtar në botë. Ka qenë interesante diçka para prishjes së qeverisë Kurti një takim me sekretarin Grenell, zotri Huti, zotri Hiseini, zotri Veliu. A ka qenë kjo shenjë paralajmëruese që zyrtarë të lidhjes demokratike të Kosovës po marrin një lloj urmitësie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe a ka qenë kjo shkëndija në drejtim të asaj që u arrit pastaj në shtëpinë e vogël? Unë po besoj, natyrisht nuk kam informata të mërëndshme takimit lartë. Se i ka paraprin ky takim pastaj ngjarjet të mërëndshme. Po, por natyrisht që ne themi haptas që miqësinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne mbrojmë fanatizëm atë madh, kështu që përveç që nuk kam informata nga takimi i mbrëmshëm, që natyrisht në nivellet ndryshme diplomatike dhe mbesin disa gjana konfidenciale, por që ishte, keni drejt, ishte një mesazh i qartë që SBA-t e identifikuan partnerin, e kanë identifiku herët, dhe në këtë situatë vështirë e identifikuan partnerin në Kosovë, partnerin e tyre, pavarësisht që ne jemi shteti vogël, por që rëndësia strategjike në radhët parë interesave të qytetarëve tanë Kosovës, sepse jo si që po e potencojnë tjerë që gjoja SBA-t kanë interesa strategjike të tyre këto, kjo nuk qëndrën, SBA-t kanë interesa strategjike për zhvillimin e gjithëmbashëm të vendit, sepse janë superfuqia në botë, dhe se sa rëndësishme është kjo miqësi, fletë edhe deklarata e zëdhënësit të State Departmentit, besoj dje ishte deklaratë që tha SBA-t tashmë mas marrëveshjes Izrael-Kosovë janë më të forta, sepse miqt e SBA-s tani më janë bashkë. Kështu që kjo deklaratë fletë mjaftueshëm për kujdesin që ne duhet ta kemi jo vetëm si parti politike, por si shtetë, sepse fuqia, ne mund ta egzagjerojmë fuqinë tonë, por ne jemi... Shtetet e Ballkanit kanë fuqi të cunguar në raport edhe mes vete lemon në arenën ndërkombëtare. Po, moment. Edhe unë do të mbetem pak a shumë këtu. Nëse shohim historikisht relacionet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë relacione të një miqësie të mirë, e cila fillon shumë herët, por që kulmin e ka në 99-ën kur një shtetë si që është Jugoslavia, sulmohet për lirit dhe drejtat e njerëzve në Kosovë, edhe rrjedhë mirë vjen liria. Atëherë ka qenë administrata Clinton, pastaj që kanë qenë demokrat, pastaj vinë republikant me Bushin, që ndodhë dhe njoja Kosovës në vitin 2008, që është një moment tjetër i rëndësishëm historik i këtyre marrëdhënieve,
Pastaj vim te situata ku Kosova kërkon një stat tjetër të zhvillimit. Të mos harrojmë gjatë krejt kësaj kohe nuk ka mungu asistenca edhe mbështetja amerikane në shumë sektor të rëndësishëm që e bojnë shtetin e Kosovës, disa për të cilë i përmendi edhe zoti Hoxha, si që ndimat në sektorin e sigurisë, ekonomisë të tjera. Dhe vim në një situatë ku Kosovës i vynë joja ndërkombëtare dhe një ulëse në OKV, e cila duhet të arrijet për rezultatin një marveshe, e cila kërkohet edhe një plani pak ma rajonal. Dhe në këtë mes, Kosova dhe asni politika në Kosovës nuk ka të drejt me ndërtu raporte armiqësia apo konfliktuale me një partner strategjik e historik i cili nuk të kalon vetë në asni moment të rëndësishëm të jetës tonë si shtetë. Dhe këto, menoj që këto elementet, nështa dy arritjet e fundit më të mëdhoja që i ka Kosova nga viti 2014, sepse kemi pas një ngecje, kemi pas një farë lloj situate amollie, është bërja ushtrisë së Kosovës, e cila ishe, edhe pse pat një kundërshtim ndërkombëtare, ishin amerikanë që thanë koha është tani, edhe u bë ushtria Kosovës, dhe është marrveshja Washingtonit, e cila kishte karakter ekonomik e edhe politik, e cila realisht na siguron jurin nga Izraeli një arritje shumë e madhe, të cilën mendoj që LDK-ja nuk e ka promovu mjaftushëm, sepse në kohën e do të razirav të mdoja, ku njerës jënë aspak racional, LDK-ja vendus një figur të qetë, reprezentative, të konsolidu në intelektualisht, e cila del ullet për bolë vëqicit në pranit të presidentit Amerikan edhe i arrin disa synimit cilat jënë arritjet mdoja për Kosovën, edhe cila zguzan askush me mohu, se në fund të ditës të gjithë e përshëndetën njëve nga Izraeli. Ata njerë cilë të kundërshtonin marrëveshjen e Washingtonit, e synojnë mi marë meritat për njëve nga Izraeli, që është arritje shumë e madhe, sepse Izraeli është njëri i shteteve më me ndikim bot, i cili ka një relacion të ngushtë të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto momente mendoj që janë shumë të rëndësishëm, ndoshta edhe kishin më shërbyer shumë për me komunikut lehtësisht me qytetarët për atë që ka LDK-ja pak a shumë ban. Sigurisht që edhe LDK-ja i ka vërejtet edhe gabimet e veta, edhe në qeverisje, por edhe në një lloj nështë amortizimi, thojz apo e quj, për shkak se kur jenë pushtet, pak a shumë i hi një farë komoditeti, ose një farë lloj sfide se ti do të më morë me punë të shtetit, e ma pak me punë të e partisë. Në më thonë, kjo komenti jam pak a shumë kënë që drejtëm. Po, keni drejtë, është konstatim më shumë i ujë dhe konstatim i sakt. Unë në fillim e pranova një vrejtje që një autogol për lidhen demokratike, fakti që nuk, ndoshta nuk i shesim për unë të ashtu si që duhet, por kjo është sepse për shkak të kulturës të unë politike, sepse i marrim pozitat, i marrim si të pozitat shtetënore si obligim. Nuk është punë vullnetin, nuk është punë populizmi. Por, me rëndësi është që të qoj mesajin të qytetarët të Kosovës, që ato që i themi, realizohen. Dhe thonë, marveshja historike e Washingtonit u kundështua, u sulmua shumë nga levizjave të vendosje, sepse, thonin, administrata Joe Biden nuk do të shty për parë këto marveshje, nuk do të në njohë kur Izraeli, ja që ndodhen njohja Izraelit, u përshëndet marveshja e 4 shtatorit nga administrata e re, po vazhdo një implementimi, por ja që Zoti Hoti është i tillë, sepse është produkt i lidhjes demokratike të Kosovës, por unë po krahasoj me një shembull që është një shembull popullor, kur thojnë për ujin e qet, duket që nuk bën gjë, po ai gryn brigjet. Kështu që Zoti Hoti po vazhdon me punën e tij në mënyrë të qetë, ose siç thashte vetë kandidatja dikush me ynë për kryeministre zonja Vjosa Osmani dhe ke me një kandidaturë si Zoti Hoti ne tregojmë botës që jemi shtet normal. Kështu që është ky Hoti i para një viti, me këto cilësime është ky Hoti i sotshëm, por që të tjerët ndrrun krave dhe i ndrrun edhe fjalët. Si keni menduar pas zgjedhjeve ku do të jetë lidhja demokratike? Pasi si zdijet, si stat edhe jo, Vjosa Osmani ndrej kra, ku do tjetë lidhja demokratike?
Lidhja demokratike do të jetë me popullin, siç ka qenë gjithherë. Por sa numra do të fitojmë, ajo ne po shpalosim programin, po i krijojmë hapësirë qytetarëve që ta krijojnë bindjen, ta vlerësojnë punën tonë serioze që është bërë, do ta presim verdiktin qytetar, ata do të vendosin se sa ne na besojnë dhe sa vende në parlament do të fitojmë. Çka mund garantojmë ne që do ta lexojmë sakt këtë gjykim qytetarëve. Ne do ta lexojmë sakt pas datës 14 shkurt dhe aty ku na tregon vendin qytetari ne do të jemi aty. Po siç dihet qeverisë tashme do t'i duhen 81 vota që së pari ta zgjedhin presidentin. Si e keni menduar, do të jeni prap pjesë në ndonjë koalicioni me listën e vendosjes dhe listën Vjosa apo do të rrini në standardin e ri të krijuar nga Partia Demokratike në opozitë? Jo, ne nuk ndikohemi nga parti tjera, por besoj, si që thash, do të lexojmë fillimisht qartë verdiktin qytetar, dhe aty do të përcaktohen se kush do të jetë qeveria, po kush opozitë. Ne, si që dini, nuk kemi vijat kuqe për asnjë parti politike, kur është në interes të qytetarve. Por që edhe në qofë se është e nevojshme që të jemi opozitë, nuk është hera parë që kemi qenë opozitë, do të jemi opozitë konstruktive, por që sinqerisht po garojmë që t'i fitojmë këtë zgjedhje dhe që të lidhim koalicion, sepse sistemi aktual nuk e mundëson qeverisin nga një parti politike, si që potencuat edhe jo numrin e nevojshëm prej 80 deputetëve, sidomos për çështjen e zgjedhjes së presidentit, që është pika parë nxehtë mas këtyre zgjedhjeve, dhe po besoj që kjo çështje do të na ulë në tavolinë të gjithëve, sepse është çështje që kërkon praninë e 2/3 të deputetëve dhe këtu pas zgjedhjeve nuk do të ketë më populizëm dhe ikjen nga debatet, ikjet nga tavolinat, por do të imponohet ulja në tavolinë nëse qoftë se nuk dëshirojmë të shkojmë përsëri në zgjedhje dhe kështu të shpenzojmë prapë qytetarët me shumë milion euro dhe pastaj të kënaqemi me demagogji i ka fajet ky, i ka fajet ai, kështu me radhë. Po fajet, siç po shihet, ka 6 vite apo 7 vite po bëhen që për të njëjta tezë dhe për të njëjta temë qeveritë neve po na shkarkohen. Patëm rastin e qeverisë Mustafa në atë kohë të mes Lidhjes Demokratike dhe Partisë Demokratike ku shkarku për shkak të demarkacionit. Pastaj pas demarkacionit kishim edhe taksën, pas taksës reciprocitetin. Dhe të gjitha po na lidhen me statusin final të Kosovës, a do të kemi përsëri edhe nëse zgjedhen këto në kryeministri dhe presidenti të gjitha do të kemi prapë edhe i pol zgjedhje të tjera që nuk do të jenë gjendje të nënshkruaj statusin final në lidhje me marrëveshjen që do të jetë me Serbinë. E po tash kjo është çështja, në qoftë se do të qeverisë Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të ketë zgjedhje të reja dhe do të ketë mirëkuptim me ndërkombëtarët, do të ketë zgjidhje problemeve në mënyrë serioze dhe nuk do të abstenojmë nga obligimet tona kushtetuese. Mundësia zgjedhjeve të reja mund të jetë në qoftë se eventualisht mund të marrin votat mjaftueshëm për qeverisë oponentët tanë politikë, sidomos lëvizjeve të vendosje, dhe pastaj të fillojnë avazin e vjetër të thikave në përharta të improvizimeve, si që kishtë në qeverinë e kalume, dhe mund të ndështë edhe përsëri të arëzën vetën, sepse edhe në qeveria kalume e Zotit Kurti nuk është që rëzaj kush, por a i abstenoj nga obligimet kushtetuese, frigoj që të shkonte në Washington dhe gjeti një detaj, një rast. A do të kemi ndonjë harmonit për bashkët pasi që se stash patëm 7 vite që kishim thika dhe të gjitha marveshet të cilat u këndështojshën, u nënshkrueshën, sa po të vini në pushtet? Po, pikrisht, kjo është ai populizmi që neve nuk na duhet dhe ne nuk mund të flasim tash për parti tjera, sepse sistemi aktual qeverisës, sistemi zgjedhor nuk po na mundson që t'i marrim gjitha, prandaj po mvaret shumë prej partnerit koalicionit. Sa i përket Lidhjes Demokratike, ne do të kujdesemi dhe gjithmonë kemi respektuar marrëveshjen. Nuk ka qeveri të Kosovës ku ka qenë pjesë Lidhje Demokratike dhe që ka abstenu nga obligimet kushtetuese dhe ka minu për mbranda qeverinë cilën vetë ka qenë pjesë. Por që fatkecish neve me ne nuk jenë sjell njëjt partner tjerë,
Kemi pas rastin e rrëzimit të qeverisë Mustafa për shkak si që të cekët ju të demarkacionit dhe pastaj njëti takter cilët e dëgjën parlamentin me gaz lëtsjelës e votu në variantin e njëjtë dhe qka ndodhe humbën qytetarët, sepse politikanë vazhdu në me marrë nga bi 2000 euro paga, ndërsa qytetarët mbetën t'izolun sepse nuk pranua kushti demarkacionit si kriteri vendosur nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave. Ne plotësuam, por u vonuam. Bashkësia ndërkombëtare është një mekanizëm dinamik dhe po nuk e zunë hapin, pastaj pret disa vite, ndoshta dekada me zë hapin tjetër. Po, zotëre Hoxha, vini nga Djega Prizrenit, duket që një gor e nxehtë është edhe në Prizren për faktin që shumë numër të madh të kandidatëve nga subjekte të ndryshme politike. Cila është konkurenca në Prizren nga vini, po ashtu keni edhe një lidhje ju me Malisheven, që vini nga fshati Shkuz, këni, cila është struktura apo dega lidhës demokratike këtu në Malishev dhe në Prizren? Po, natyrisht, gara është e tillë në zgjedhje dhe mundohet se cila parti që të futë kandidaturat më të vlefshme para qytetarëve me ekspertizat caktuar, dhe në Prizren jemi mundu që të bëjmë një përgjedhje të tillë dhe po besoj unë jam ndërun që jam pjesë listës në këtë rast lidhës demokratike të Kosovës dhe vlerësoj që edhe parti tjera besoj që janë mundu që të kenë kuadra të respektuara, por konsideroj në qofë se bëjmë një analizë të gjitha partive politike, besoj që lista jonë është listë më profesionale, është më gjithë përfshirë se ofronë ekspertizë të gjitha fushave me radhë dhe ka ekspertë cilët punojnë me autonominë e tyre. Ndërsa në përshamën listën e vetëvendosjes, edhe në debatet e mërëndshme, ne konsiderojmë që prej numrit 1 deri në 110 është Albin, nuk ka zonë tjetër aty, ju e keni pa. Jënë zavendësun bashkëshorti me bashkëshortën, jënë zavendësun familjartë, kanë me të listat vendet e zbrasta përshka këti natëve, në qofë se vendosët kënë në këtë vend mund të këtë vota më shumë si lideri, tjera, tjera. Ka kalkulimet e interesat në ngushta. Kjo nuk ka ndodhë në lidhjen demokratike dhe cilës për i prinë kryeministri Hoti dhe po besoj që lista jonë është natyrshëm më mira. Unë me që potencut që vinë nga rajoni i Malisheves dhe gjindem në televizion në juaj nga pokuj rajon, unë këto dit jam në fushatë dhe në fshatrat e Malisheves, isha dhe në fshatin tim Shkoz, fshatin e Lindjes, ku më pritën shumë bashkëfshatarë me një entuziazm shumë të madhe dhe pashë që lidhe demokratike Kosovës edhe në kohën kër vlerësohet që mund tjenë rrethana pak më të fështira se sa zakonisht për shkak të një frymë të caktuar që po shitet konsideroj nga këto rrjetet sociale që hyjnë njerëz me disa adresa false, kanë mri fatkeqësisht me kriju një opinion që gjoja ka një frymë të fitores të një oponenti tanë politik që është i majtë. Unë e pash në fshatin Shkoz në entuziazëm të madhë, por në fshatra tjera, si në Astrazubë dhe në Turjak, pra kishte grupë moshat ndryshme, entuziazëm të madhë dhe e pash që vërtet lidhe demokratike dhe vëthës të saj në periullat saktura edhe mund të heshtin, por që me menqërinë e tyre edhe elekuensën e tyre flasin ditën e votimit, kështu që sa po e lexojnë situatën Malishev, ka një rritjet ndjeshme të votave për lidhën demokratike dhe po besoj që në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe tjetë forcë e parë dhe unë jam ndërun që po e kërkoj votën e tyre, sepse vota, natyrisht vota është votë dhe e vlefshme njësoj në gjitha anët dhe Kosova ka një zonë zgjedhore, por në qofë se vlerësosh nga shtëpia jote, ajo është për mu konsideroj që është një ndërë dhe prandaj unë me knatësit madhe për i vizitoj këto fshatrat të pararzve të me dhe gjyshit tim që ka qenë mulla ademi dhe që... Që vini një familje modra dhe tore. Dhe që unë po abitna dhe po mrekullohna me pritjen e tyre për shkakt respektit që
që kanë ndaj gjyshit tim, dhe kjo është edhe një vlerësim jashtëzakonshëm për mua dhe obligim që këtë zota përqej nesër nëse do të jem parlament sa më densisht. Për te i kësaj fushatës për nivelin qendror, unë do është ta me bo një pyetje, ju vini jetën në Prizren, cila është qeverisja në Prizren, së jeni të naqen si qytetar, po dhe si politikan, që e njeni realitetin atë. Po, Prizreni është njëni për i qytetën matë mëllajtë Kosovës, për nga rëndësia i dytin në pas Prishtinës. E drejtë. Dhe menej që është shumë rëndësishme qeverisja Prizrenit ose fryma Prizrenit. Prizreni është ka një pozitë geostrategjike shumë të mirë, por që fatkeqësisht prej vitit 2007 e këndej është keq qeverisë, edhe nga parti tjera, në këtë rast Partia Demokratike e Kosovës, dhe pas qeverisës të keqe nga Partia Demokratike e Kosovës u kriju një frymë ndryshimi, një kërkesë qytetarëve që të ndryshojmë. Dhe qytetarët e votuan kandidatin e vetëvendosjes, Zotin Mytahir Askuka, dhe ishte jo ai slogani me mytën e mytim korrupsionin. Por që tashmë në praktik në qeverisë e tij u dëshmua që me mytën është mbytur shansi për luftimin e korrupsionit, sepse është qeverisja lokale ma e degradu në nivel vendi. Për ju garantoj që ka mjete që mbesin suficit, ka mjete që humben nga përfitimi granteve të ndryshme për shkak të fillimisht, për shkak të emrimit njerëzve jo kompetent në pozita kyqe, për shkak të nepotizmit, për shkak se në zyrë nuk dihet kush është drejtori, kush është shefi kabinetit, prandaj është shembulli më i keq i mundshëm edhe sa që qytetarët nga marazi po thonë ta kishim me qeverinë e kaluar të korruptuar të PDK-s. Aq e degraduar është qeverisja vetëvendosjes në Prizren. Asnjë projekt kapital nuk është realizuar. Është një park i biznesit, cilë tashmë edhe komunat me banor, me më pak banor dhe me sipërfaqe më të vogël i kanë implementuar dhe po i realizojnë, ndërsa në qytetin e Prizrenit tashmë shumë vite parku i biznesit mbetet ashtu me shtrim copsave të asfaltit, kamuflim gjoja po kryen punët, kështu që ka stagnu zhvillimi ekonomik, ka stagnu mirëqenia qytetarëve, ka stagnu besimin institucione, kjo është shumë rëndësishme, kur humbë besimi, pastaj gjana tjera janë vështirë të realizueshme. Pra është degradim, konstatim i përfundimtar për qeverisën e Prizrenit, është një degradim total i qeverisës, dhe nëse dëshirojnë qytetarët me pa që si qeverisë vetë vendosja, veç le të vinë në Prizren dhe do të binden që kjo qeverisë nuk ka të bëj fare me interesin e qytetarëve, por me interesin e grupeve të ndryshme të interesit mbrenda vetë vendosjes. Zotë Hoxha, faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi vërtet. Faleminderit qendrën, faleminderit Muhamet. Shoku i nderuar, ishim me kandidatën nga Lidha Demokratike e Kosovës për Kuvend të Kosovës, Zotri Vardet Hoxha, ku biseduam për procesin zgjedhor. Mirë bilçi, shihemi në emisionin e radhës.